Për të mësuar se si zhvillohen ngjarjet në teren, do të lidhemi me gazetaren e Radio Televizionit Kosovës, Edona Podvorica, e cila ndodhet në Zubim Potok. Edona, të përshëndes. Si është situata sot aty? Përshëndetje për gjithë shikuesit tanë Shqipëri. Unë jam pra Edona Podvorica nga Televizionit Publik i Kosovës. Sot me ekipin e televizionit tonë jemi në Zubim Potok, ku kemi lëviz nga qendra e qytetit, atje ku protestohet edhe sot kundër kryetarit të ri të komunës Zubim Potokut, Izmir Zeqiri, i cili ka dalë fitues në zgjedhjet e 23 prillit, dhe ku po ashtu protestuesit edhe sot po kërkojnë që forcat policore të Kosovës dhe njësitit speciale të Kosovës të tërhiqen nga kjo pjesë. Aktualisht në Zubim Potok çdo gjë është shitë, ne para pak minutash kemi qenë në fshatin Qabër, pranda jemi në lëvizje, për t'i informuar edhe shikuesit tuaj në fshatin Qabër, i cili është fshati i vetëm shqiptar, pra me shumit shqiptare në komunën e Zubim Potokut. Aktualisht detyrën e ti prej kryetari e kryen Izmir Zeqiri. Ne kemi vizituar atë në zyrat lokale për komunitete, ku edhe kemi biseduar me të në lidhje me përshtypjet e ti nga gjitha to që farë ka parë ditëve të shkuara, por edhe sot. Ajë gjithsesi që këto ditë nuk ka dalë në objektin e komunës, pikrisht për shkak të situatave të krijuar atje, duke u arsyetuar me atë që nuk dëshiron provokim të mëtutjeshëm dhe po pret qetësimin e situatës me qëllim që të filloj detyrën e ti prej kryetari në zyrat qëndrore të komunës. Edhe në bisedën që patëm para pak minutash me kryetarin e Zubim Potokut, ai na e pranoi që deri në këto kohë nuk ka arritë të marrë asnjë vendim, për shkak që nga zyret lokale është vështirë të kryen këto punë me gjithse shërbime të certifikatave për qytetarët e komunës së Zubim Potokut ipën edhe në këtë pjesë. Ai pret që qytetarët ta mirë kuptojnë, ta pranojnë atë në pozicionin cilin e ka marrë në zgjedhjet e fundit të 23 prillit dhe pret që të bashkëpunojnë me qëllim krimit një kabineti, si shka thënë ai, një kabineti me pjesëmarje më të madhe të udhëhecve të drejtorive nga komuniteti sërb, me qëllim që të shtrinë do të të shërbimet për gjithë qytetarët në komunën e Zubim Potokut. Në komunën e Zubim Potokut, po ashtu, mund konfirmojmë që ka forca të KFOR-it, ka pjesëtar të EULEX-it, janë edhe karabinierët italianë, që endihmojnë policinë e Kosovës dhe njësinë speciale të saj për kujdes, të cilët gjendem në të gjithë pjesën e komunës Zubim Potokut. Gjendja është e qetë, Zubim Potoku këto ditë, përveç që ka pas protestues pranë objektit të komunës, ka pas një gjendje, mund themi, të qetë, nuk ka pas tensione. Sërbet, protestuesit sërb e kalojnë ditën me këngë nacionaliste, pa provokime, do të thëja. Mirë, të falenderoj për këtë raportim. Gjithë të mirë.